Përshëndetje dhe mirë se vinë në parashikimet e përjavshme këtu në Zodiac Oracle. Ju uroj një javë sa më të mbarë, shenjë peshores, mos harroni like, follow, share dhe fillojmë parashikimet e javës për shenjën tuaj. Më në fund është momenti ku mund të pushoni, nuk është nevoja të lodheni më për asnjë gjë. Pse? Sepse vetë fati, si ta thosh, vetë momenti ju favorizon dhe sjell çdo gjë që kërkoni të realizoni në rrugën tuaj, ashtu sikur se keni dashur ta realizoni madje edhe më mirë akoma. Kështu që dita e hënë është një ditë e cila për të cilën ose brenda së cilës nuk keni pse vrisni mendjen më për të ardhmen apo probleme të cilat janë, lërini pak probleme të flenë gjumë, sepse sido që të jetë zgjidhja vjen dhe vjen pa u lodhur fare. Ajo çka bie 3 ditën e hënë si tipar është se keni nevojë të pushoni. Kështu që mundoni të pushoni. Sepse, si ta thuash, fati do bëj punën e vetë dhe me sa duket, nuk keni pse lodheni ju, sepse çdo gjë zgjidhet përmes rastësisë, personave që vinë në ndihmën tuaj, kështu që dita e hënë është ditë pushimi për ju, sido që ta marrin, ama me realizime brenda vetes së vet. Për sa i përket ditës së martë, ju shikoj goxha nostalgjik për sa i përket të kaluarës, për fëmirin tuaj, për gjërat që u arritën dhe ato që s'u arritën, duhet të kuptoni se kaluara na shërbet thjesht për të mësuar. Dhe edhe ju pikërisht këtë gjë duhet të kuptoni, do të thonë duke shkuar pas në kohë, duke u bërë nostalgjik, sikurse po them, arrini të zhbironi disa pjesë të personalitetit tuaj përmes familjes tuaj, përmes marrëdhënieve tuaja me të tjerët, ju mungojnë disa momente, sido që të jetë, por ama duke parë se ku jeni aktualisht, arrini të bëni atë lloj balancimin, e kupton se ku isha dhe ku jam, dhe kuptoni se disa gjëra keni bërë mirë, por ka akoma mundësi rikuperimi ose sa thuaç rivlerësoni situata me persona të caktuar dhe sa thua vendosni përsëri prioritetet tuaja. Pra është ditë reflektimi dita e martë, edhe pse ju bën pak nostalgjik dhe ju kthen pasat të kaluar. Reflektimi për çfarë? Për sa i përket mundësive që ju keni dhënë personave të caktuar në jetën tuaj, se a duhet të vazhdojnë apo jo akoma atje me ju, përse nëse keni pas probleme me prindrit tuaj, nuk e di pse, po shumë pas do të shkoni në kohë, në fëmirin tuaj do bëni vërtet nostalgjik për këtë pjesë, do të thotë do kuptoni se jo çdo gjë ka qenë keq dhe se ndoshta po i gjykoni pak rënd situatat. Nëse sido që të jetë nostalgji sjell, arom nostalgjie ka dita e martë, por dhe me reflektime të bukura. Okej, okay? Përsa i përket marrëdhënies tuaj me njerëzit, por edhe në lidhje me arritjet tuaja deri të më tanishme, dhe ndryshimeve që akoma mund të bëni. Tani, përsa i përket ditës së mërkurë, këtu, kjo është një letër, ndoshtë ndër letrat më të bukura, pse? Sepse duket që vërtet keni vuajtur shumë, keni kaluar shumë, jeni të lodhur, sikur se tash keni nevojë të pushoni. Ju tash ditën e hënë nuk keni pse lodheni, sepse është vetë universi ai i cili sjell gjërat në rrugën tuaj ashtu sikur se ju i dëshironi të madje edhe më mirë akoma. Por dita e mërkurë fshet diçka edhe më të madhe, që do të thotë në këtë proces rikuperimi, në këtë proces shërimi të brendshëm dhe të jashtëm dhe fizik, ajo çka ndodh është që mendja juaj është shumë e qetë, është shumë e pastër, është e kthjellët dhe mendimet që keni tani mund të kthehen në realizime të mëdha. Do të thënë është momenti ku ëndrat mund të bëhen realitete të mëdha. Është momenti i manifestimit, kështu që mundohuni ta shfrytëzoni ditën e mërkur për të manifestuar ndoshta ëndrat tuaja më të pararitshme deri më sot. Është një moment ta thuash blisi që quhet ajo momenti i miqënjes, i prosperitetit, i çfarë të miqësisë maksimale, e i shumë e shumë gjërave të tjera, do me thënë dita e mërkur, shumë e rëndësishme dhe shumë e bukur për ju, mundohet të shfrytëzoni me sa deri tani kjo javë duket se shumë e bukur, kjo javë që vjen për ju, jep mundësin të rikuperoni, të shëroheni nga plagët e së kaluarës, nga fëmiria juaj e keqe, nga një marrëdhënie dështuar, nga bashkëpunime jo fort të mira, nga çështje shëndetësore, sepse shikoj që dhe fizikisht dhe mendërisht jeni të lodhur, por që po jeni duke u shëruar, jeni duke e marrë veten. Edhe ditën e njëjtë këto tipare ka dita, ditën e premte, edhe në qëse ka mbetur diçka e vogël që ju mban të blokuar në jetën tuaj dhe nuk jep mundësi të arrini atë lirin maksimale, besomën ja keni vetë zgjidhje në dorën tuaj, duhet të bëni zgjedhje të rëndësishme tani prej këtej në vazhdim, kështu nuk ju thashë ja, dita e mërkurë sjell dita e martë sjell nostalgji dhe masë e çon deri larg në fëmirin tuaj, për zgjedhjet që keni bërë deri më sot edhe mund të pendoheni, por që sido që të jetë për kushtet aktuale të cilat ndodhen nëse nuk jeni të kënaqur me këto kushte në të cilat jetoni, jeni ju ata të cilët mund ta rregullojnë, ta sistemojnë këtë situatë duke thjesht bër ndryshime në jetën e tyre. Dhe po, e vërteta është që ajo çka shikoni në pasqyrë është reflektimi i asaj çka realisht vërtet ndodh në jetën tuaj. Pra ajo çka shikoni është vërtet ajo çka realisht po ndodh
Dhe nëse doni të shikoni realitetin tuaj, nuk është gjë tjetër veçse projektimi i asaj çka ju jeni në të vërtetë, këtë gjë e keni më së të qartë në ditën e shtundëm, dhe që shikoni qartë realitetin se si është, dhe përsa i përket ditës së dijen për të gjithë ata që kanë humbur rrugën me njëri tjetrin në një çift, në një lidhje çift, në një bashkëpunim, po dhe në marrëdhënie familjare, nuk e di se si ndodh, po duket sikur këto relata sa thua rikuperojnë në kohë, e marrin veten, shërohen, harojnë të kaluarën dhe jepet mundësia për fillime ose rifillime të reja shumë të bukura. Do të thënë java nis me mundësi si ta thuash rikuperimi dhe përfundon me të vërtet me mundësi rikuperimi ditën e diel. Okej, ku kemi vërtet një ribashkim, mund të jetë familjar, mund të jetë shoqëror, mund të jetë brenda një çifti që thjesht pati problemet e veta, por që më në fund ja doli, e kështu me radhë, do të thënë çdo gjë duket se shkon mirë. Kështu që dita e dita java, kjo ja për ju ka më tepër natyrën e rikuperimit, të shërimit, të rehabilitimit, po dhe të realizimit të ëndrave të mëdha. Kështu që mundon të shijoni, sepse është vërtet për të shijuar.